Në fillim të shohëm se çfarë definicioni ka fjala arabe el vudu, që do thotë ne e përdorim, do thonë abdesi. Fjala abdes është në gjuhën persishte. Edhe të gjithë muslimanët, në përgjithësi që janë jo arab, për abdesin kur shprehen, për vuduin, faktikisht kur shprehen e përdorin fjalën abdes. Fjala el vudu në aspektin gjuhësor do të thotë ndriçim, bukuri, pastërti. Ndërsa në atë kuptimin terminologjik të shëriatit do thotë larja e gjymtyrave apo e tre gjymtyrave dhe fërkimi i kokës. Këtë definicion e ka në fik apo në shëriat.